Dos duhet thonë dhe presidentin e Republikës, pasi duket sikur debati është i drejtë për drejtë midis jush dhe presidentit të Republikës, po sigurisht këtu në lojë është Këshilli i Emërimeve në Drejtësi apo jo? Në fakt unë nuk e mendoj një debat mes kuvendit dhe presidentit të Republikës, sepse po të referohemi kushtetutës edhe ligjit organik për gjykatën kushtetuese. Në procesin e kompozimit të gjykatës kushtetuese, jemi 4 organe kushtetuese. Është Këshilli i Emërimeve në Drejtësi si organ kushtetues që bën vlerësimin e kushteve dhe kritereve ligjore për kandidatët e gjykatës kushtetuese, pra prodhon listat me kandidat. Është Kuvendi i Shqipërisë, është Presidenti i Republikës dhe Gjykata e Lartë. Pra le të themi është një raport mes këtyre tre organeve dhe Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi në përmbushjet funksionit të tij kushtetues, për tre vakancat në gjykatën kushtetuese, ose më sakt, për dy vakancat në gjykatën kushtetuese që i takojnë kuvendit momentalisht, ka sjell në kuvendin e Shqipërisë dy lista me nga tre emra, me datën 14 tetor të vitit 2019. Kuvendi i Shqipërisë, brenda 30 ditëve nga momenti që ka marrë listat, është në të drejtën e tij për të ushtruar të drejtën kushtetuese për të zgjedhur dy antarët e gjykatës kushtetuese, njërin nga tre kandidatët e rënditur në listat e sjella nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi. Sigurisht që edhe Presidenti i Republikës, me të njëjtën procedurë, ka marrë nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, për dy vakancat që i takojnë Presidentit Republikës, dy lista, me datën 8 tetor të vitit 2019, dhe se cili nga këto organe kushtetuese, është nuk ndërvarët nga organi tjetër në ushtrimin e kompetencës kushtetuese për plotësimin e vakancave në gjykatën kushtetuese. Pra, ju po thoni që nuk duhet ishte respektuar një radhë, një antar presidenti, një antar parlamenti, një antar presidenti sërish? Do të vi edhe te radha që përcakton në 179.2 e kushtetutës. Ky është argumenti kryesor i presidentit apo jo? Por zhvillimin e procesit. Në fund të fundit organët kushtetuese të përfshira në këtë proces, pra ta të kompozimit të gjykatës kushtetuese, pavarësisht radhës që përcakton kushtetuta, veprojnë në mënyrë të pavarur, me të vetmin kufizim kushtetues dhe ligjor që është afati prekluziv 30 ditor nga momenti i marrjes listës. Lidhur me radhën që pretendon presidenti, po është e vërtet. Kushtetuta ka përcaktuar në 179.2 të kushtetutës, por dhe në ligjin organik të gjykatës kushtetuese të ndryshuar në vitin 2016, ka përcaktuar radhën e zgjedhjes së antarëve, emërimit apo të zgjedhjes së antarëve gjykatës kushtetuese, sepse në këtë proces janë tre organe, është presidenti, kuvendi dhe gjykata e lartë. Dhe për të mos patur konflikt mes institucioneve për sa i përket mënyrës së plotësimit të vakancave në gjykatën kushtetuese, kur dihet që antarët e gjykatës kushtetuese zgjidhen për një mandat 9 vjeçar dhe 1/3 e tyre për të rihen çdo 3 vjet, ka përcaktuar dhe radhën. Por ama radha është përcaktuar, radha përcakton kompetencën e ushtrimit të drejtës për organin, por nuk përcakton kohën se kur duhet veproj njëri organ dhe kur duhet veproj organi tjetër. Se në pak po tishtë këshu i binde që duhet ishe gjykata e lartë. Pa, jo, në radhë. Dhe do të dalë dhe aty. Prandaj, dhe aq më tepër, që radha, në rastin konkret, pra dispozita kushtetuese dhe ligji organik i gjykatës kushtetuese, nuk mund zbatohet si që pretendon presidenti. Sepse radha është përcaktuar në kushtet e një, për të rritjen normal, në kushte normalit gjykatës kushtetuese, jo në një situat atipike si që jemi ne tani, ku gjykata kushtetuese u boshatis për shkak të vetingut. Vetëm njëri nga antarët e gjykatës kushtetuese është konfirmuar në detyrë nga vetingu. Pra, radha e plotësimit, koha e plotësimit të vakancave në gjykatën kushtetuese është një situat jo normale. Pra, kuvendi, presidenti dhe gjykata e lartë do duhet të plotësojnë
Po më thoni më. Po thuajse nën antarët e gjykatës. Dakor, po edhe procedurat kushtetuese, tani... edhe procedurat kushtetuese ndjes. Edhe procedurat kushtetuese që ju i keni miratuar nga kolegu 2016 dhe gjithë ndryshimet e tjera, ligjet e tjera, nuk është janë procedura normale. Ju nuk e kishit parashikuar që kjo gjë mund ndodhte? Tani fal. Se kjo i bie që ishin procedura normale, u krijuan të tjera anomali, për cilat ato procedura normale nuk përputhen. Nuk besoj se ka menduar kush që gjykata e lartë dhe gjykata kushtetuese mund të boshatisen nga procesi i rivlerësimit kalimtar të gjyqtarëve, qoftë gjykatës lartë, qoftë gjykatës kushtetuese. Por le të kthehemi pak përsëri tek pretendimi i presidentit. Se po debatohet këto ditë lidhur me mos respektimin e radhës, siç thot presidenti. Po mirë, e marrim për një moment që presidenti ka drejt. Që i pari i takon presidentit, i dyti kuvendit, i treti i takon gjykatës lartë. Pra, presidenti nuk i takon. Po sigurisht, edhe nëse kuvendi do ta kishte ushtruar të drejtën e tij kushtetuese për ta plotësuar vakancën që i takon fill pas presidentit, radha përsëri nuk i kthehet presidentit, sepse radha i takon gjykatës lartë. Dhe me këtë mënyrë arsyetimi dhe të leximit kushtetutës, dhe me këtë mënyrë arsyetimi dhe të leximit kushtetutës, në momentin që në kushtet kur gjykata e lartë është jo funksionale, i bie që krijimi i gjykatës kushtetuese shkon në kalendrat greke. Pra është bllokim i pastër. Prandaj kushtetut bërësi e ka menduar si mekanizëm zhbllokimi afatin 30 ditor, si një afat prekluziv. Dhe këtu pastaj kemi dhe absurditetin tjetër, ku një afat prekluziv kushtetues pezullohet me një letër. Kur Zoti Vasjari është jurist dhe konstitucionalist dhe e din që një afat prekluziv nuk mund pezullohet në asnjë rast. As nuk mund pezullohet dhe as nuk mund zgjatet. Kështu që presidenti kishte 30 ditë kohë, i mori listat nga Këshilli i Emërimit të Drejtësi, kishte 30 ditë kohë për të ushtruar të drejtën e tij kushtetuese të bënte dekretimin e dy vakancave që i takonin presidentit. Pra, ju thoni Shqipri... që KED-ja nuk i ngatarroi këto afatet. Pak. Ore, KED-ja mori ca. Pra, ju thoni që KED-ja është në rregull kur çon KED-ja... listën 4 në kohë që duhet çojë listën 3. KED-ja mori listat me kandidatët që aplikuan për shpallet që bëri presidenti i Republikës, mori dhe listat e kandidatëve për shpallet që bëri Kuvendi i Shqipërisë dhe bëri detyrën që i ngarkon kushtetuta dhe ligji. Bëri vlerësimin e kushteve dhe kritereve ligjore për kandidatët, bëri vlerësimin e pasurisë, vlerësimin e integritetit, edhe të aftësive profesionale dhe solli listat me tre kandidatë. Tani për hir të vërtetës, po të shohim vendimet e Këshillit të Emërimit të Drejtësi, Kuvendi i ka sjell eksaktësisht ashtu siç përcakton kushtetuta, listë me tre kandidatë. Atëherë pse çoi katër? Ndërsa presidenti i Republikës i ka dërguar për secilën nga vakancat, pra për dy vakancat që ka në dispozicion presidenti i Republikës, i ka dërguar dy lista me nga katër kandidat, kur presidenti ka detyrimin të zgjidhë njërin nga tre të parët të rënditur listë. Atëherë pse i ka çuar katër sipas jush? Kjo është çështje që dhe i çon katër dhe i çon katër dhe personi i katërt është një person që thoni ju, e tha kryetari i grupit parlamentar tuaj sot në parlament, që është bashkëtuese e një ish deputeti të opozitës. Për mua është gabim etiketimi si i till. Këshilli i Emërimeve, zoti Balla, Këshilli i Emërimeve në drejtësi është duket paradoksale që i çohet presidenti i Republikës një listë me 4, veç ti çohet një listë me 3 dhe personi i katërt që futet në këtë listë është një person që le të themi politikisht mund të quhet i influencuar nga temi nga opozita. Unë nuk dua ta paragjykoj vendimarrjen e Këshillit të Emërimeve në drejtësi sepse ajo është një organ kolegjal. Dhe do duhet parë edhe natyra e vendimit në momentin e miratimit të listave që i kanë vajtur presidentit, se cila ka qenë natyra e debatit me antarëve të Këshillit të Emërimit të Drejtësi, por në vlerësimin tim, listat, duke qenë se është i njëjti Këshilli i Emërimit të Drejtësi, listat do duhet kishin ndjekur të njëjtin parashikim, të njëjtin rregull, si për Kuvendin e Shqipërisë, ashtu edhe për presidentin e Republikës. Po presidenti ju çon një letër, presidenti ju çon një letër, ju ja përsollët Këshillit të Emërimit të Drejtësi? Po. Për të qenë korrekt, sepse Kuvendi i Shqipërisë sot në datën 11 kishte thirrur seancën plenare për të votuar dy vakancat në
gjykatën kushtetuese. Kryetari i kuvendit e mori letrën e presidentit në datën 5 nëntor, ku presidenti e informonte kryetarin e kuvendit dhe këshillin e emërimeve ndrejtësi se kishte vetë ngrirë, pra kishte pezulluar procesin e dekretimit të vakancës së dytë që i takonte presidentit Republikës, me argumentin se pres plotësimin e vakancës që i takon kuvendit Shqipërisë e më pas do të ushtroj të drejtën kushtetuese për të plotësuar vakancën e dytë që i takon presidentit. Ne e morëm letrën dhe duke qenë se kandidatët që ishin në listat e kuvendit ishin pothuajse të njëjtët kandidat edhe me kandidatët që ishin në listat e presidentit, ne ju drejtuam Këshillit të Emërimeve Ndrejtësi për t'i kërkuar një informacion se cila është ecuria e procedurës së plotësimit të vakancave nga ana e presidentit të Republikës deri në momentin që ju drejtuam me letër, që ishte data, në mos gaboj, data 7 nëndor. Këshilli i Emërimeve Ndrejtësi i përgjigjet Kuvendit Shqipërisë që presidentit ja kam dërguar listat për dy vakancat respektive me datën 8 tetor 2019, dhe deri në datën 7 nëndor 2019 në orën 12 natës, që është afati zyrtar i skadimit të 30 ditësh që kishte në dispozicion presidenti për të dekretuar dy vakancat gjykatën kushtetuese, në Këshillin e Emërimeve Ndrejtësi nuk ka mbritur asnjë njoftim që presidenti ta ketë ushtruar këto kompetencë kushtetuese. Dhe po Këshilli i Emërimeve Ndrejtësi në përgjigje që i kthen kuvendit thotë, dhe nëse i referohemi thotë, nenit 125 kushtetutës dhe ligjit organik për gjykatën kushtetuese të ndryshuar në vitin 2016, kandidatja thotë e renditur e para në listë te presidenti zonja Arda Vorpsi konsiderohet e emëruar. Pse ju drejtuam ne Këshillit e Emërimeve Ndrejtësi? Sepse në vakancën e datës 12.2.2018, që i takon Kuvendit Shqipërisë, edhe në vakancën e datës 4.3.2019, që përsëri i takon Kuvendit Shqipërisë, ne zonjën Arta Vorpsi e kishim të renditur të parën listë. Pra ju duhet ta dini nëse do votonit atë apo do votonit dy tjerët. Le të themi, në listën e ardhur me vendimin numër 130 datë 21.9.2019 nga Këshilli i Emërimeve Ndrejtësi për vakancën e datës 12.2.2018, që është vakancën mandati i shantarit gjykatës kushtetuese Vladimir Kristo, kredoja ka listuar zonjën Arta Vorpsi, zonjën Elsa Toska dhe zotin Besnik Muçi. Cila ishte situata? Zoti Besnik Muçi me datën 15 tetor ishte dekretuar nga presidenti dhe gjao shtantari gjykatës kushtetuese. Zonja Arta Vorpsi dhe në këtë listë mbeteshin zonja Arta Vorpsi dhe zonja Elsa Toska për të votuar. Pas të komunikimi që patëm me Këshillin e Emërimeve Ndrejtësi, ne sot për para se të hymë në votim, për sëri me kërkes kryetarit kuvendit, umloh Këshilli i Legjislacionit. Dakor, kjo është e qartë. Dhe un kam i cili po është një organ edhe e morët Këshilli mor që jep mendime. Po ju pse zgjodhët ligjore për kushtetueshmërinë e procedurës dhe mënyrën e votimit? Ju pse zgjodhët dy sot? Më vjen që zgjidh vetëm një. Po sepse dy vakanca kishte kuvendi. Ne ushtruam të drejtën tonë kushtetuese. Pra ju nuk pritët, ju i zgjodhët të dy. Kë do prishim ne? Këtë pra radhën që për cilën radhë? Por ne kishim radhën tonë, dy vakanca kishim, dy lista nga Këshilli i Emërimeve Ndrejtësi, kishim dy vakanca plotësuar. Këtë do pritnim ne. Zoti Gjoni, ju votuat sot apo jo për të dy antarët? Po, por megjithatë në fjalimin tuaj pashë kishit, nëse në fakt nuk keni